Hasan Dulajt, menaxher i kompanisë Drinia Net, që merret me shërbimet të pjesëve teknike për internet dhe televizor, importin e të cilave e bën nga Polonia dhe Austria, ka disa ditë që malli i është ndaluar në dogan me dyshimet për deklarim të rrejshëm të vlerës së këtij malli. Por Dulajt pretendon se i posedon të gjitha dokumentat që vlera e mallit është reale dhe ka shifrën rreth 7000 eurove. Ai tha se në bazë të vlerësimit të doganës, malli e ka vlerën rreth 25000 eurove, me të cilën Dulajt nuk pajtohet. De problemi është sepse është bërë, nuk ka pranuar vlerësimi real, do të thotë fatura është e përcjellë me gjitha dokumentacionin për kasën nga vendi i vlerës deri këtu, por është rrit çmimi i faturës që nënkuptohet edhe dogana bashkë me to shkon në 500%. Por zëdhënësi i doganave të Kosovës, Adriatik Stavileci, tha se importuesi i mallit e ka deklaruar vlerën e mallit shumë të ulët. Sipas doganierve, një modem i internetit është deklaruar nga importuesi vetëm për 90 cent, që nuk përputhet me çmimin e tregut dhe me vlerën e produktit. Ky ka deklaruar mallin e vet, mallin cilin e ka pas procedurës doganimit me një çmim i cili për doganën ka qenë çmimi i papranueshëm për shkak se ka qenë shumë i ulët. Çmimi për njësi ka qenë nër 1 euro. Një produkt i deklaruar është i nënvlerësuar si në këtë rast, atëherë duhet ndërmirret masa që ky produkt vendoset në çmimin e saktë. Nëse dalim edhe në treg e shohim produktet e njëjta kushtojnë deri në 15 herë më shumë se sa produkti i deklarum. Menaxheri i kompanisë Drinia Net Hasan Dulaj e arsyeton çmimin e ulët të produktit. Edhe këta nuk e kanë qartë se ne kemi marrë një mall i cili atje ai është dalë prej prodhimit, sepse bota nuk kushton na prit neve kur ne jemi duke hyrë në këtë teknologji kurse ata po dalin për kësaj edhe po përvojnë me mjete tjera. Zëdhënësi doganës së Kosovës, Stavileci, tha se ka raste kur fatura që e vërtetojnë shit blerjen e produktit mund të manipulohen me pajtim të dyja palve, si të shitësit ashtu edhe të blerësit, me qëllim për ta ulur vlerën e mallit. Personalisht punoj në doganë që 10 vjet, edhe mbrana këtyre 10 vjetëve e kum pa me miliona faktura cilat kanë qenë falsifikuar. Por sidoqoftë nuk them që në këtë rast edhe kompania e ka bën një gjë të tillë. Por si do qoftë ka shkallë të tjera të ankesës, cilët nëse kompania mendon që ka drejt mundet mi njek. Menaxheri i kompanisë Drinia Net, Hasan Dulaj, tha se nuk do të ndalet me kaq. Ai paralajmëron se do të ishtirë të gjitha mundësit ligjore për këtë çështje.